Burre e grua janë vrarë dhe më pas janë djegur brenda në lokalin e tyre. Ngjarja ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të së premtes në fshatin Belishove sipër me të Mallakastrës. Bashkëshortet Enver dhe Azbie Myftari 55 dhe 52 vjeç janë gjetur nga i vëllai i viktimës të vrarë dhe të djegur. Sipas burimeve nga vendngjarja, Flamur Myftari, i vëllai i viktimës, ka qenë duke u kthyer në banesën e tij pas një gostie familjare në një fshat fqinj, kur ka parë flakët e lokalit, i cili ndodhej ngjitur me shtëpinë e vëllait. Pas alarmit të dhënë tek fqinjet, ai ka arritur të thyej derën e lokalit për të futur brenda. Është dashur ndërhyrja policisë dhe arfikësve që të mundësohej nxjerrja e trupave të çiftit të ekzekutuar dhe më pas të djegur. Në mesin e shtëpisë të çiftit, policia ka gjetur një kasafort e cila është tentuar të hapej me gur fleksibël. Nuk dihet ende çka brenda saj, por kjo kasafort është marrë nga ekspertët me qëllim hetimor. Puntor në halltia. Nuk e di si ndodhi, ku erdha unë kish marr çdo gjë, kish mbaruar. Shkoni shumë fare. Ka 3 çupa dhe një djal. Një në Itali, një në Greqi, një në Cakran. Ka qenë njeriu më i mirë në fshat. Nga hetimet paraprake të policisë lokale, Enver Myftari dyshoi që është qelluar me çifte në kokë. Më pas lokalit i është vënë flaka dhe trupi i gruas është e gjetur pas banakut. Sipas policisë, trupat janë djegur në një shkallë të lartë, çka e vështirëson ekzaminimin e kufomave dhe zbardhjen e rrethanave të plota të vdekjes. Ekspertët në morgun e spitalit të Fierit po kryejnë autopsinë dhe analizat përkatëse për të gjetur shkaqet e vdekjes së tyre dhe zbardhjen e plotë të kësaj ngjarje kriminale. Bashkëshortet Myftara jetonin të vetëm në banesë. Ata kanë 4 fëmijë, 3 vajza dhe një djalë.